Fill in. Mirather, përshëndetje të gjithëve. Faleminderit për kohën që keni marrë sot. Fillimisht dëshiroj t'ju uroj një vit të mbar dhe që të kemi mundësinë që bashkërisht, sikurse viti që lan pas, ta vijojmë këtë bashkëpunim hallk pas hallke për edhe për treguar për qytetarët punën që gjithë kabineti po bën. Pa u zgjatur shumë, po nis prezantimin për arritjet e vitit 2022 dhe objektivat për vitin 2023. Për Ministrin e Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes. Fillimisht dua të theksoj diçka që ndoshta për publikun nuk është shumë e njohur, ndryshe nga ministrat me portofol, ministrat e shtetit janë të vendosur nga kryeministri për të i shërbyer objektivave specifike në një moment veçantë të kohës, ato që janë prioritete. Për vitin 2022 ne vendosëm si prioritet përmirësimin e klimës së biznesit. Gjithashtu afrimin gjithë komunitetit biznesit në një nivel më të lartë afër qeverisë. Filluam ndoshta me pak vonesë, por morëm një iniciativë dhe morëm thelpsore për gjithë rishikimin e kuadrit ligjor për mbështetjen e një target grupi rinor, por që janë të drejtuar drejt biznesit, siç ishin startupet. Po provojmë një iniciativë të re që lidhet me një koncept të ri për Shqipërinë, siç janë nomadët digital. Gjithashtu vijuam me një çësje pak më ndryshe që është çësja sektoriale. Dhe këtë e nisëm duke marrë një shembull në vitin 2022 që ishte sektori automotiv. Duke nisur nga ajo çfarë po bëjmë në kontekstin e klimës së biznesit dhe për ridimensionimin e gjithë marrëdhënies midis bizneseve dhe qeverisë. Sot si qeni në djeni, funksionon dhoma e tregtis, e cila është ka ndarje dhe qasje rajonale, ashtu sikur se funksionojnë shoqatat e biznesit vëndase, apo të huaja që përfaqësojnë grupimin e investitorëve strategjik ose jo strategjik që operojnë vëndin tonë. Kanalet e komunikimit midis bizneseve, drejt qeveris, janë nga më të ndryshmet, ku ankesat tashmë janë të zgjidhura në një kanal dedikuar, siç është bashkëqeverisja, po ka shumë tematika të tjera, të cilat lidhen me përmirësimin e klimës, me lehtësimin e mënyrës së të bërit biznes, të cilat nevojiten të paraqiten në tavolinën më të lartë, që është tavolina e qeverisjes. Edhe për këtë, ne kemi vendosur që në vitin 2023 do të reaktivizojmë një strukturë e cila ul pjesën më të lartë të qeverisë, pra sipas tematikave kryeministrin dhe ministrat të linjës, nga njëra anë dhe nga ana tjetër e tavolinës, vetë përfaqësuesit e këtyre bizneseve, sipas sektorëve apo sipas shteteve në varësi edhe të specifikimeve që do të dalin gjatë rrugës. Një temë tjetër që është diskutuar dhe nisën punën në vitin 2022, ishte pikrisht rimodelimi i ligjit dhe i komplet marrëdhënies për dhomën e tregtisë dhe të industrisë. Kemi bërë një sër takimesh me shoqatat, me dhomën vetë, me ekspert, dhe në fillim të këtij viti, ditë të parat janarit, është ngritur një grup pune, i cili po studion modelet më të mira të vendeve të Europës, apo edhe të rajonit, sigurisht duke pas parasysh edhe çasin sektoriale. Dhe mendojmë që brënda 6 ose maksimumi 9 mujorit të vitit, 2023, ne do të kemi në parlament, pasi të kaloj dhe konsultimin publik, ligjin e ri për dhomën e tregtisë dhe të industrisë. Para se sa të nisë prezantimin për startupet, çfarë është bërë dhe kush është objektivi për vitin 2023, edhe këtu duat vë përpara kontekstin. Dhe sinteza që duhet bëjë përpara është lidhet pikrisht me faktin që një pjesë e qytetarëve mbasi nuk e dinë që startupet në Bashkimin Evropian apo në vendet e rajonit nuk janë një koncept i ri. Madje ka shtete që kanë më shumë se sa një dekadë që kanë nisur mbështetjen drejt këtij komuniteti. Startupet, ndryshe nga bizneset e reja të sapo regjistruara, dallojnë nga elementi i inovacionit dhe fakti që kanë mundësi për të përshkallëzuar shumë më tej, dhe pikrisht për këtë qeveritë vendosin të investojnë në këtë ide,
të cilat veçanërisht vinë nga të rinj dhe nga të rinj të talentuar, kryesisht në fushën e teknologjisë dhe të informacionit, sepse pavarësisht industrisë në cilën ato bëjnë inovacion, sigurisht që teknologjia është pararoj. Janë miliona e miliona euro të cilat shtetet ndryshme kanë investuar dhe ku kthimi investimit që qeveria bën në rang global sot është 80%. E thënë më thjesht, nga vetëm 20% e startupeve që mbështeten nga qeverit e vendeve të ndryshme kanë sukses. Duke heqë mbështetjen e qeverisë në rang global sërisht, përqindja e suksesit të startupeve është 3-4%. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ndryshe nga çdo sektor tjetër, ku qeveria investon për arsye sociale, për arsye rikthimit biznesit, kur lehtëson taksat për thith investitorë etj., tek startupet investohet jo për të marrë një kthim nesër ose pas nesër, por investohet për të nxit fillimisht të mënyrën e të menduarit inovativ, edhe për edhe gjithashtu sepse risku është aq i lartë i dështimit të këtyre të rinjve që kanë ide jashtë kornizave, saqë pjesëmarrja e qeverisë është e domosdoshme, por në asnjë rast nuk është e mjaftueshme. Dhe këto e tregojnë historitë e suksesit të vendeve pararoj, siç është Izraeli, siç është Portugalia, Malta e kështu me radhë. Thënë kjo, ne vendosëm që në mars të vitit 2022 të kishim një ligj të dedikuar për startupet, i cili kaloi në parlament edhe me votat e opozitës, pasi u pa që faktikisht kjo nuk është një inovacion per se, por është një domosdoshmëri të cilës i ka ardhur koha për të ngushtuar hendekun e krijuar për faktin që ne hymë më vonë në garë, krahasuar me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, por edhe të rajonit, ne vendosëm që të bënim diçka ndryshe. Dhe ajo çfarë bëm ndryshe, dhe është qelësi i parë i suksesit, është pasaporta e startupit. Vendet të cilat kanë dështuar në mbështetjen e startupeve, kanë vendosë komisione apo ekspert në cilën dikush përcakton që se ideja jote është inovatore ose jo. Ne vendosëm që këtë ta linim në dorë të vetë aplikantit, edhe kështu e ndamë që në liqë kemi përcaktuar çfarë është startupi dhe çfarë është lehtësuesi. Lehtësuesit janë pikrisht të gjithë aktorët që sillen rreth rrotull startupeve dhe i ndihmojnë duke rritur atyre shanset për sukses. Pasaporta e startupit funksionon me vetë deklarim në Albania dhe brenda 48 orësh çdo aplikant pajiset me këtë pasaportë. Çfarë të mirë sjell kjo pasaportë dhe çfarë vlere ka? Nga momenti i gjenerimit të pasaportës nis kronometri 24 mujor, nis koha në cilën startupet dhe lehtësuesit marrin shërbim one stop shop falas. Dhe kryesisht gjatë vitit 2022, ne kemi marr kërkesa që lidhen kryesisht me sistemin e taksimit, me mënyrën e regjistrimit, me formën e regjistrimit të biznesit, pra nëse është më mirë që të regjistrohen me një status juridik apo me një tjetër, pyetje të cilat lidhen kryesisht me doganat për importin si të pajisjeve dhe të makinerive, po edhe të softuereve, pyetje që lidhen kryesisht me pronësin intelektuale, regjistrimin e patentave apo dhe të markave, ku me drejtorinë e përgjithshme të pronësisë industriale kemi bërë një sër aktivitetesh të përbashkëta, të cilat kanë shtu vlerë më një herë tek startupet, sepse shkurton shumë një rrugë e cila në fund mund të rezultojë jo e suksesshme. Dhe duke e ditë që në krye të herës, nëse ideja jote është e regjistrueshme apo është e patentueshme, sigurisht që shkurtohet dhe koha dhe kostoja e gjitha palëve. Janë gjeneruar në total 1299 pasaporta për të dy kategoritë, ndërkohë që gjatë shërbimit të dhënjes së konsulencës, e cila ishte falas, dhe u bë nëpërmjet një sistemi bukimi, rezervimi online, kemi asistuar 115 aplikant për thirrjen e parë. Thirrja e parë kishte një buxhet të dedikuar prej 300 milion lekësh, dhe pati në total 58 fitues, të ndarë në dy kategori, 29 startupe dhe 29 lehtësues.
Tek lehtësuesit duat theksoj kush janë kategorit që kanë përfituar, pasi në ligj ne njohim një numër shumë më të madh kategorish, pa ato që kanë qenë përfitues thirrjeve të thirrjes së parë janë pikrisht bashkitë. Me 7 prej tyre janë mbështetur në thirrjen e parë, ndërkohë që kemi patur 4 universitete, një shkollë të mesme profesionale publike, kemi mbështetur gjithashtu inkubatorët dhe akseleratorët dhe co-working spaces apo hapësirat e përbashkëta të punës, të cilët janë hubet kryesore që mbledhin dhe grumullojnë të rinjtë që kanë ide të ngjashme dhe mund të ndërveprojnë në të njëjtën hapësirë pune. Jemi të kënaqur me pjesëmarrjen e grave dhe vajzave në thirrjen e parë. 34% e fituesve të kategorisë startup kanë qenë gra dhe vajza. Kjo është një shifër inkurajuese e cila ecë në paralel edhe me zhvillimet që ka sot Shqipëria. Edhe kompanit e ICT-s që operojnë sot në vënd, kanë paka shumë këtë përqinje vajzash dhe grasht të punësuara, që është një lajmë shumë i mirë për Shqipërinë, sepse në rritja nërgjëtësimit është tashme në nivelin që kjo është një industri edhe për vajzat, dhe veçanërisht edhe performanca e tyre po e tregon këtë. Me gjitha të ne shpresojmë që në vijim, numri të rritet akuma më shumë, sepse besojmë që më shumë mund bëhet për inkuraju vajzat që të punojnë në drejt shkencës, drejt teknologjisë, drejt degve të cilat lidhen kryesisht me fushën e ICT-s. Kemi një shifër për cilën jemi më së shumë të krenar, është 38% që i të këthyrëve nga emigrimi. Ligji jo më kotë quhet nisë tokë fjalëshin për mbështetjen e start-upeve dhe gjithë, sigurisht gjithë ekosistemit. Dhe duke qenë se një nga objektivat është edhe social, që është angazhimi i të rinjve, mbajtja e të rinjve në vend, po sigurisht edhe rikuperimi i ndonjë të riu, që ne nuk kemi pas pak, kemi vetëm dy nga raste që po përmend tani, janë të revistës Forbes, janë shqiptarë të cilët në kohën kur këtu nuk flitej as për startup, as për inovacion, shkuan, emigruan drejt Amerikës, Kanadas apo vende tjera, morën miliona dollar financim, dhe i kemi sot krenarit tona po jashtë vendit. Dhe ishte absolutisht momenti që këto infrastrukturë dhe këto mundësi ne t'ju ofrojmë edhe në Shqipëri. Prandaj 38% përfitues të kthyer nga emigrimi është shifra për cilën jemi më shumë krenar në këtë thirrje. Mosha mesatare e përfituesve të thirrjes së parë është 34 vjeç. Është ndoshta, nuk do ta quaja koincidencë, por është fiks në të njëjtin trend, sepse globalisht mosha mesatare e startupeve, pra e themeluesve apo drejtuesve është 34 vjeç. Ndërkohë që sa i përket fazave, literatura njeh 5 faza startupesh. Ne në VKM dhe në rregullore kemi përzgjedhur 3 prej tyre, duke eliminuar fazën e idesë për dy arsye, riskut te për të lartë që ka mos angazhimi me kohë të plot i të rinjve drejt kësaj ideje, por edhe për faktin që ka iniciativa tjera nga donator të ndryshëm që e mbështesin këtë fazë. Dhe faza fundit është ajo IPO-s, të cilën jemi akoma koshient që Shqipëria nuk është akoma aty. Sa i përket shpërndarjes ndërmjet 3 fazave që ne njohim, që është faza fillestare, ku një subjekt nuk është ende i regjistruar, pra është individ, kemi 10% të përfituesve apo 3. Lajmi mirë këtu është që me njëherë në fund të thirrjes, nga këto 3 individ, 2 e kanë regjistruar biznesin e tyre në qendrën kombëtare të biznesit, pavarësisht se ky nuk është detyrim. Kjo tregon edhe më shumë besimin e tyre në idenë dhe në prototipin dhe në suksesin që mund të ketë në vijim. Në fazën e rritjes, ku është biznesi regjistruar 0 deri 1 vit, kemi 28% të përfituesve, ndërkohë që në fazën e zgjerimit, kur startupet janë nga 1 deri në 5 vite, kemi edhe numrin më të lartë përfituesve. Kjo edhe sepse komisioni i vlerësimit me sa duket ka vlerësuar më lartë ato startupet të cilët jo vetëm kanë një prototip, por edhe kanë dalë në treg dhe po shikojnë ndoshta të zgjerohen duke kërkuar tregje të reja, po duke kërkuar një inovacion vetë brenda produktit që tashmë kanë. Sa i përket sektorve përfitues, sigurisht që kryeson teknologjia e informacionit dhe komunikimit, por kemi përfitues gjithashtu në robotik, në fintech, në shërbime online, digitalizimi sigurisht është në krye. Kemi gjithashtu edhe me vlera, por edhe me numra më të vegjël,
industri tjera si artizanati, bujtësia, turizmi apo edukimi. Dua të sjell sot tre histori suksesi. Thirrja ka përfunduar në verë, ndërkohë që afati implementimit projekteve ka qenë ditët e fundit të dhjetorit. Është akoma herët që ne të kemi statistikat që ku ishin dhe ku janë, këto do t'i kemi gjatë gjithë vitit ku do t'i prezentojmë ras pas rasti dhe në fund vitit me një konkluzion, po jam shumë e kënaqur që ne prezentojmë sot tre histori që tashme janë bërë të sukseshme. Dua ta nis me një sektor i cili është veçanërisht i rëndësishëm për Shqipërinë, siç është bujtësia. Ne kemi mbështetur një individ me biznes të regjistruar, i cili për herë të parë ka prodhuar një makineri në fushën e bujtësisë. Kjo makineri jo vetëm që zëvendëson një produkt i cili deri dje importohej dhe i shërben drejt për drejt jo vetëm investitorëve në fushën e bujtësisë, por edhe fermerëve për të rritur standardin, duke qenë se ne aderojmë në Bashkimin Evropian. Pajisja është certifikuar sipas gjitha standardeve të BE-s dhe brenda 10 ditëshit të ardhshëm e para do të eksportohet sepse është bërë gjatë kërkesë nga një klient jashtë vendit. Synimi jon sigurisht është që këto pajisje dhe makineri të shiten edhe në vend, por janë më së të mirëpritura edhe rastet e eksportit, pasi global scale është ajo që ne synojmë. Duke kaluar nga një produkt fizik tek një produkt i paprekshëm, si që janë aplikacionet, duat të veqoj rastin sot të aplikacionit POC, pages me zero komision, është rast suksesi sepse përvec se ka kaluar të gjitha fazat për të rënditur në edhe në App Store dhe në Play Store, është aktualisht funksional në Shqipëri. Në përmjet kësaj forme alternative pagese, sot gjdo qytetar mund paguaj utilitetet, pra drita, ujin, internetin, në përmjet kësaj forme, gjithashtu edhe mund bëj pagesa në retailet sot për sot më të mëdha në vend, në zinxhiret e supermarketeve ushqimore, por edhe të veshjeve e kështu me radhë. Rasti i tretë është rasti ku ne krijojmë vlerë aty ku të tjerët shohin një problem. Ky është rasti i Lekotekut. Është një platformë e cila pjesëve të përdorura të këmbimit të automjeteve, të cilat ndodhen të stacionuara sot për sot edhe vend e pa vend në Shqipëri, ju jep një vlerë duke i shitur online brenda dhe jashtë Shqipërisë. Është gjithë funksionale. Eksporti i këtyre pjesëve tashmë ka nisur. Dhe jam shumë e kënaqur që është gjithashtu i konfirmuar si rast suksesi dhe uroj vetëm që në fund të vitit kur ne të raportojmë trendin e faturimit apo të ecurisë të vijojmë me ritmin me të cilin gjaj kemi në këtë moment që po fotografojmë fazën e zhvillimit. 27 startupe nga ato të inkubuarat janë prezentuar jashtë Shqipërisë gjatë këtij viti. Kush është qëllimi? Qëllimi i parë sigurisht është rrjedhimi, pra të takojnë partner potencial, të cilët janë në industri të njëjtë apo të ngjashme, të gjejnë bashkëpunëtor, të gjejnë ekspert teknik, sepse mund investitori apo i riu mund të ketë idenë, po i duhet dikush që ta zhvillojë teknikisht, një inxhinier know-how në cilit ne nuk e gjejmë dot në Shqipëri. Mund të kërkoj investitor, sepse pavarësisht se për ekonominë shqiptare dhe për faktin që është për herë të parë, mbështetja është shumë e madhe, ajo fatkeqësisht është e pakrahasueshme me nevojën që ka sot një startup për të marrë financime. Dhe ne inkurajojmë shumë edhe financimin alternativ, prandaj edhe një pjesë e tyre kanë kërkuar edhe investime nga investitorët ndryshëm apo nga fondet ndryshme jashtë Shqipërisë. Keni të renditur në slide edhe vendet ku janë bërë institucionet në cilat janë bërë këto prezantime. Gjithashtu, po ndaj me ju edhe hartën, e cila nis nga rajoni, por nuk është rastësore gjithashtu, që gjithë ekosistemi është prezentuar në vendet ku sot për sot ekosistemet janë më të zhvilluara, si Gjermania, Austria, Slovakia, apo Zvicra. Përsa i përket komponentit të lehtësuesve, ne kemi mbështetur
Jo vetëm implementimin e programeve, për cilat gjithashtu Shqipëria është në një moment shumë të mirë, sepse edhe falë mbështetjes të më përparshme nga donatorë dhe programet tjera, sot trajnerët dhe mentorët shqiptar, edhe literatura që përdoret për të dhënë trajnim apo mentorim, është eksaktësisht në të njëjtin nivel me një program inkubimi apo akselerimi që pëndosot në Zvicër, në Gjermani, në Harvard, e kështu me radhë. Ajo çfarë ne jemi më mbrapa është infrastruktura. Dhe prandaj vendosëm që të kishte mundësi financimi edhe për sa i përket zhvillimit të hapësirave, siç është rasti i bashkisë Korç, e cila ka aplikuar dhe ka përfituar fond për krijimin e një hapësire për startupet e multimedias. Kjo është jo vetëm inovacion në Shqipëri, pra bëhet jo vetëm qendra e parë në Shqipëri, por është ndër të vetmet edhe në gjithë rajonin, edhe në Ballkan. Sa i përket bashkive të tjera, si Bulqiza, Malësia e Madhe, Roskoveci apo Puka, ato kanë aplikuar dhe kanë qenë përfituese duke krijuar tashmë hapësira inovacioni, ku të rinjt mund të mbledhen edhe të shkëmbejnë ide, por gjithashtu duke e bërë këtë me një infrastrukturë dhe teknologji e cila është në hapin e kohës dhe me ritmin që po ecin të gjithë shokët e tyre jashtë Shqipërisë. Duke qënë se e nisa në kryet herës duke thënë që ne kemi një boshlek kohor, sa i përket momentit që vendosëm të ndërhym për startupet, pavarësisht se ndërhym edhe financiarisht me mbështetje dhe ndërhym duke bërë ndryshime thelbësore në gjithë ekosistemin, ka një potencial tjetër Shqipëria të cilin ky është momenti për ta kapur dhe për këtë jemi më afër në aspektin kohor me vendet e tjera. Janë nomadë digital, apo qytetarët të cilët dëshirojnë të punojnë në distancë nga vendi i tyre i origjinës. Sot për sot, kampione e përthithjes së nomadëve digital është Portugalia. Nomadët shikohen si vlerë shtuar për ekonominë, sepse në fund të ditës ato sjellin fluks paraje. Kriteret që një nomad shikon para se sa të vendos të shkojë në një shtet apo një shtet tjetër, janë fillimisht ditët me diell që ka një vend, vijoj me sa kushton një nat akomodimi, shpejtësia dhe qasja në internet, sa kushton një post në një co-work, në një hapësirë të përbashkët pune, gjithashtu shikojnë edhe sa është burokracia dhe sa ditë dhe sa kushton të marrojt të një vize, apo leje qëndrimi, apo kushtet që një vënd ka krahasuar me një tjetër. Ne kemi këtu disa të dhëna interesante, sepse në fund të vitit të kaluar, umblodhëm pas ju realizu festivali i parë i nomadve digital në Tiran, identifikuam dhe nomadët e parë, dhe deri tani, shifra e për afert është që kemi rrëth 100 të tilë që operojnë tashmë në Shqipëri. Shqipëria, si pas Kajak, renditet e 15-ta në 111 vëndet më të mira në bot për të punuar, ashtu si kur se renditemi të 90-tët në Europë. Po këto janë gjithë faktor të cilët benefitet të cilat Shqipëria i ka dhe i është dash pak pun për t'i pasur. Ndërko që ajo çfarë ne duhet bëjmë, është në elementin e burokracisë dhe të thjeshtimit dhe të taksimit, pra aty ku inputi i qeverisë është i rëndësishëm të ndërhym dhe të ndërhym me njëherë. Si po e bëjmë këtë? Në fund të vitit ngritëm një grup pune dhe bëjmë një analizë krahasuese, duke marrë rastet më të suksesme në të gjithë botën, duke evidentuar elementet më të mirë të secilit, dhe në vitin 2023 do të kemi gati gjithashtu një bazë ligjore të plot, në mënyrë të tillë që ne të kemi një ofertë akoma më të mirë se sa çdo vend. Në mënyrë të tillë që kur një nomad të vendosi për të shkuar në një vend apo një tjetër, Shqipëria të ketë absolutisht ofertën më konkurruese në treg. Përmenda pak qasjen sektoriale. Edhe në kuadër të iniciativës së Open Balkan, në cilën ne po synojmë të lëvizim si njerëzit, ashtu edhe kompanitë lirshëm për të gjetë burime njerëzore dhe për të shkëmbyer brenda Ballkanit, sigurisht që secili shtet lobon për të tërhequr sa më shumë investitor. Ne kemi shumë histori suksesi investitorësh strategjik të rëndësishëm që kanë zgjedhur Shqipërinë, qoftë për të investuar për herë të parë, qoftë për të transferuar bizneset e tyre këtu apo për të zgjeruar.
për shkak edhe të një lehtësie fiskale dhe vëmendjes që i është dhënë nga qeveria që në mandatin e parë, industria automotive është industri e cila të cilën ne shikojmë me shumë premis. Sot ajo është kontribuese e 5.7% të produktit brendshëm bruto, ashtu sikurse punëson vetëm në sektorin prodhues të industrisë automotive më shumë se 3000 persona. Kjo është arsyeja që ne vendosëm që të kemi një vëmendje të dedikuar. E nisëm duke bërë një harxim, qoftë gjeografik, pra ku ndodhen kompanitë. Sot po edhe duke bërë një database të plotë, e cila është publike në faqen e Ministrisë së Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes. Ndoshta do të jetë kuriozitet dhe ndoshta një pjesë e madhe qytetarëve të Shqipërisë nuk e dinë që në Shqipëri prodhohen pjesë për Renault, për Fiatin, për Alfa Romeo, për Peugeot apo edhe për Ferrarin. Arsyeja që ne nuk i dimë këto është sepse në fund të ditës nuk është një produkt që shitet në Shqipëri, por janë pjesë të cilat rieksportohen në vendet e origjinës. Vlera e shtuar është një pjesë e tyre, kanë sjellë edhe departamentin e kërkim zhvillimit dhe po synojnë që të bëjnë inovacion veçanërisht në pjesë të gominave apo pjesë të ndryshme të automjeteve. Për këtë vendosëm që këtë lajm të mirë dhe këtë potencial, të cilin ne mendojmë që sigurisht ka shumë më shumë për të shtuar, ta bënim në formën e një panajiri. Një panajir i cili u mbajt për herë të parë, i organizuar nga dy institucione publike, përkatësisht nga Ministri i Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes dhe MIE, me pjesëmarrjen direkte të Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimit të Transportit Rrugor, bëm panajirin e parë rajonal të industrisë automotive. Ky panajir ishte për të vendos, për të kthyer gjithë projektorët drejt një industrie të tërë, e cila operon jo vetëm në Shqipëri, po kishim kompani pjesëmarrëse edhe nga Kosova, edhe nga Maqedonia e Veriut, ku jo rastësisht takimi dhe rrjedhimi i tyre solli edhe bashkëpunime më një herë mas panajirit. Sigurisht që pjesë ishin edhe vetë koncesionarët e automjeteve në vend apo mjetet green, të cilat ne i shohim me prioritet dhe po shohim edhe aty çfarë mund bëjmë për të lehtësuar fiskalisht apo për të dhënë incentiva për përdorimin e këtyre mjeteve alternative lëvizëse. Dhe shkollat profesionale si burimi i parë i rekrutimit të forcave dhe të burimeve njerëzore për këto kompani. Për shkak të suksesit që pati raundi i parë dhe promovimit që i bëm ndërkombëtarisht, kemi vendosur që edhe në vitin 2023 do të ketë një edicion të dytë, ku synimi është sërish i njëjti, të zgjerojmë ofertën e kompanive ekzistuese në vend, ku kemi edhe këtu lajme shumë të mira, sepse dy prej kompanive gjë ekzistuese në Shqipëri kanë vendosur që një stabiliment që ndodhet në një vend tjetër ta sjellin në Shqipëri, ndërkohë që një tjetër do të hap një stabiliment të dytë me paq numër punonjësish, flitet për më shumë se sa 1000 punonjës secili. Këto ishin vetëm katër shtyllat kryesore të punës dhe mendoj që përveç pra mbulova pjesën e prioriteteve, por gjatë vitit ne kemi bërë një sër aktivitetesh, të cilat kanë qenë iniciativë e Ministrisë së Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes, siç është politika e dyerve të hapura, që këtë e kemi nisur që me marrjen e detyrës, ku eventet ndryshme organizojmë në ambientet e përbashkëta, por edhe të vetë ministrit, në mënyrë të tillë që bashkëpunimi, veçanërisht me biznesin dhe me të rinjt të përfshirë në biznes, tjetë sa më i afërt. Bëm javën globale të sipërmarrjes, ku kishim edhe aty një numër shumë të lartë aktivitetesh. Kemi promovuar Shqipërinë dhe të bërit biznes në Shqipëri, në disa vënde jashtë, dhe gjitha kanë rezultuar me sukses, përmend këtu veç e këtu rastin e Italisë, i cili vazhdon të jetë një partner shumë i mirë për të bashkëpunuar dhe për transferuar biznes këtej, si dhe shumë aktivitetet tjera të cilat lidhen kryesisht me fushën e inovacionit dhe të digitalizimit. Ju falenderoj për kohën dhe shpresoj që në vijim ta paraqesim raste tjera suksesi. Faleminderit. Faleminderit shumë të gjithëve që jeni këtu sot dhe po ndani kohën me ne. Unë dua të falenderoj kolegen time Edona për prezantimin dhe për kohën që përdori mirë. Ju uroj gjithëve një vit të mbarë dhe sa më shumë punë të kemi gjithë bashkë. Ndërkohë, si kurse ju u bët me dieni, Ministri i Shtetit në qeverinë e Republikës së Shqipërisë është një ministër që
vjen për një detyrë të caktuar që Këshilli i Ministrave mendon se ai duhet kryer në një periudhë kohe. Dhe për këtë arsye ne kemi në Shqipëri dhe Ministrin e Shtetit për Standardet e Shërbimeve. Detyra e Ministrit të Shtetit për Standardet e Shërbimeve është rregulluar me një vendim Këshillit të Ministrave që mban një numër 525 dhe daton në shtator vitit 2021 dhe kryesisht ka për qëllim që bashkë me institucionet që janë përgjegjëse për shërbimet të koordinojë politikat, të koordinojë zbatimet dhe të monitorojë në mënyrë të vazhdueshme cilësinë e shërbimeve, në mënyrë që qytetarët edhe bizneset tona ta kenë më të lehtë të operojnë në kushtet e vendit, ta kenë më të lehtë edhe përgjegjësinë e tyre sociale dhe ekonomike në vend, por gjithashtu ta kenë më të lehtë klimën e përballimit të shpenzimeve që kanë këto shërbime. Ndërkohë, thënë këtë, kjo ka qenë një nga detyrat që ne kemi pasur për të ndjekur nga afër shërbimet publike administrative në vend, por në nivel qendror. Që kështu, unë do të kaloja tek slajdi tjetër, kur për digitalizimin e shërbimeve ju keni dëgjuar të flitet shumë vitin e kaluar, dhe në vitin e kaluar ne kemi një gur të rëndësishëm historik në shërbimet publike administrative në Shqipëri, sepse në 1 maj të vitit kaluar, të gjitha shërbimet publike administrative në Shqipëri kaluan online. Dhe ne sot kemi online 1227 shërbime, të cilat jepen nga 83 institucione dhe komunikojnë të dhëna 58 regjistra. Po duat ju them që këto shërbime kërkojnë që të shkëmbejnë të dhëna të regjistrat, por mbrapa atyre ka gjithmonë disa njerëz që i bëjnë të regjistrat që të punojnë, që kështu ne kemi lecuar për të gjithë ata që janë përdorues front office, po back office ka kërkuar që njerëzit të kenë detyra të tjera më specifike për të kryer punën. Dhe këto shërbime përfaqësojnë 95% të shërbimeve që ka nevojë qytetarët dhe bizneset, sepse për një 5% tjetër kërkohet me padyshim përfaqësimi fizik ose prezenca fizike në marrjen e shërbimeve. Në fakt që të arrinim në këtë numër, duhet një punë shumë e madhe e bërë nga Akshi për të ndërtuar platformën ku vijen i shërbimet. Por që Akshi ta bënte këtë punë mirë, nuk duhet të harojmë rolin e pazëvendësueshëm që ka pasur Adisa përpara 1 majit. Çfarë bëri Adisa? Adisa krijoi një të themi inventar të këtyre shërbimeve në 83 institucionet, krijoi një kartë që unifikoi llojin e shërbimit dhe mundësoi deregullimin dhe riinxhinierimin e shërbimeve për t'ia bërë më të lehtë Akshit për të vendosur shërbimet në platformë. Ndërkohë që Adisa bënte këtë proces, nga ana tjetër Këshilli i Ministrave kishte krijuar mundësinë e një platforme për Shqipërinë që duam, ku të gjithë qytetarët edhe bizneset tregonin aty shqetësimet që kishin apo ankesat në mënyrë që këto të zgjidheshin. Dhe ka qenë pikërisht merite e Akshit ajo që vuri nga njëra anë përballë të katalogun e shërbimeve versus ankesave që vinin nga qytetarët dhe nga bizneset për të bërë më të lehtë përdorimin e e-Albanias. Ndaj sot ne kemi në e-Albania 2.8 milion përdorues, nga të cilët 220.000 janë biznese vendase apo dhe të huaja. Neve na ka ndodhur gjatë vitit 2022 8.5 milion aplikime, nga të cilat 6.7 milion aplikime kanë qenë dokumenta me vulë elektronike të lëshuar nga vetë sistemi. Dhe mesatarisht na ndodhin 17 milion transakcione në muaj. Tani të gjitha këto dhëna që unë i hap në mënyrë shumatore për vitin, ju i gjeni tek faqja e e-Albanias, tek repozitori statistika dhe këtu keni një pamje të statistikave që prodhon e-Albania çdo muaj. Kjo është statistika e fund vitit e dhjetorit 2022. Në fakt, të gjitha këto përmirësime që ne bëm, ishin përmirësime që e rengkuan Shqipërinë në pozicione të ndryshme dhe shumë të mirë njohur asin nga pikpamja europiane, ashtu edhe nga pikpamja globale. Në fakt, për të gjithë ju, kam përshtypjen që jeni bërë familjar me atë botim që bëjnë Kombet e Bashkuara që quhet Digital Development Compass, sepse është dhe një situl që nga në herë los për të parë se ku jemi disa indikator çfarë mund të bësh më mirë për Shqipërinë. Në fakt, në botimin e vjetshëm, Shqipëria mori vendin e 19 në botë për shpejtësinë e veprimeve që bërin në fushën digjitale, që lidheshin me këto 4 shtylla kryesore, që është pikërisht rregullimet, government, gjitha rregulloret, aftësit,
infrastruktura që ne ngrem, dhe për infrastrukturën që ne kemi ndërtuar në, për të marrë shërbime digitale me siguri një pjesë e madhe juaja, lexojmë për çdo fund viti raportin që bën AKEPI, dhe AKEPI tregon që Shqipëria ka një mbulim me infrastrukturën digitale për 99.9% të territorit, duke vendosur 4G në pjesën më të madhe të territorit, çka e bën të mundur përdorimin e internetit, edhe këtë gjë ju e pa dhe në rankimin që përdori kolegja Edona kur fliste për nomadët digital, dhe gjithashtu për biznesin, mënyrën se si kooperon një qytetar apo një biznes me, me platformën. Ndërkohë, për të arsyuar këtë rankim, në Europë, ne zëmë vundin e 8 në Europë, të kjo rënkimi që kanë dhirë Kombet e Bashkuara, dhe këtu shikoni të gjithë indikatorët që përdoren për të na vlerësuar në ato indikatorë për cilët ju mund të keni edhe kuriozitetin ta përdorën e këtë tullin në jetën tuaj përdiqme për të parë se çfarë regullime shka bërë qeveria dhe çfarë ka ndodhur në fakt në jetën digitale. Por në jetën digitale të bizneseve, çfarë është e reja që vjen? Ne sot po të futemi tek Albania, shikojmë që bizneset marrin 436 shërbime digitale të dedikuara vetëm për ta. Marrin 320 shërbime që janë dedikuar për ta dhe për qytetarët, pra në total ato përfitojnë 756 i shërbime. Dhe 56 shërbime janë shërbime me vulë digitale, 30 për të cilave kanë formë juridike të prerë, janë të shfaqshme dhe të përdorshme kudo. Ndërkohë, numri i regjistrimeve të bizneseve të reja në vitin 2022 në portalin e Albania është 53.726. Dhe po ta shikojmë në grafikun e regjistrimeve të bizneseve të reja në portal, ju e shikoni që piku vjen në vitin 2020, 2021 dhe në vazhdim. Dhe kjo lidhet pikërisht me vitin e kthesës, vitin e pandemisë. Në 2019, për arsye të mbylljes, pandemia natyrisht që një fenomen negativ për globin, por nga pikpamja e nevojës për të përmirësuar botën digitale dhe komunikimin digital, solli një risi jo vetëm në Shqipëri, po në mbar botën. Që kështu, edhe regjistrimi i bizneseve lidhet pikërisht me këtë nevojë të gjithë jetës shoqërore për të përdorur më shumë mjete digitale. Në fakt, për ju që keni ndjekur edhe forumin botror ekonomik në Davos, që po mbahet këtë ditë, një nga gjërat e rëndësishme që ka dalë në Davos ka qenë nevoja për skillse digitale, aftësi digitale që duhet të kenë personat dhe bizneset. Numri i vendeve të punës që do të krijohet në vitin 2023, që ka nevojë për aftësi digjitale, është 85 milion vende të reja pune në rang global, të cilat rrezikojnë që të mos zihen me persona që kanë aftësi digjitale për t'i kryer detyrat. Prandaj nevoja për të përmirësuar aftësi digjitale për ata që janë pjesëmarrës në tregun e punës është një nga domosdoshmëritë kryesore, ndaj edhe në Shqipëri, në politika që ju do t'i dëgjoni ose e keni dëgjuar në vazhdim, ne po japim shumë vëmendje në vendosjen e kodimit që nga klasa e parë për fëmijët dhe në krijimin e hapësirave ku njohuritë digjitale për të gjithë grup moshat aktive në tregun e punës të bëhen edhe më të shpeshta. Tani, një nga detyrat që ka Ministri i Shtetit për standardet e shërbimeve është gjithashtu dhe të shikoj nëse Instati, që është një institucion i pavarur dhe varet nga parlamenti, por për të bërë detyrat e veta, ka nevojë që të marri përsi për disa vendime, disa regula, dhe për të çuar në parlament duhet i miratoj më parë në qeveri. Dhe unë kam detyrën që koordinoj pikërisht të rrugëtimin e vendimeve që ka nevojë Instati nga qeveria drejt parlamentit, që kështu më vjen natyrshme që ta përdor vazhdimisht Instatin, të dhënat që nxjerr Instati. Dhe duke bërë këtë rrugëtimin e se sa shumë shërbime kemi dhënë për bizneset, në vitin 2021, në dhjetor vitit 2021, ne kemi pasur ndërmarrje aktive ekonomike 118.627, të cilat kanë marrë nga platforma e-Albania 8.636.000 shërbime, dhe po ta shikoni, ato janë darë aplikime në drejtorinë e përgjithshme tatimeve, se fakti që ne sot kemi i tatime dhe lecon si historikun e biznesit, ashtu dhe historikun e individit, për të kuptuar se ku është me detyrimet ndaj qytetit, është një risi e jashtëzakonshme, dhe krijimi bazës së të dhënave është pa diskutim një gjë shumë e mirë për këdo që do të bëj kërkime dhe për të kuptuar se si funksionojnë financat në Republikën e Shqipërisë.
Nga ana tjetër në drejtorinë e përgjithshme të doganave ne kemi 17.000 aplikime. Dogana është një nga ato drejtori, nga ato agjenci shërbim ofruse, që ka digitalizuar 34 nga 37 shërbime që jep, dhe për këtë arsye, edhe po të shikoni një studim që ka bërë Banka Botërore për kohën që harxhohet në importin dhe eksportin e mallrave, kur ti bën formularët që janë domosdoshëm për të kryer këtë veprim, apo për ndër transferimin e mallrave, në Shqipëri koha që duhet për bërë këto formular, e vlerësuar nga Banka Botërore, është ulur 24% në portin e Durrësit dhe mbi 54% në pika doganore kufitare apo ato të brendshme, gjë që ka lehtësuar shumë për bizneset shqiptar këtë kohën që ato harxhojnë për të marrë dokumenta në doganë. Gjithashtu ne kemi 90.000 aplikime në Institutin e Sigurimeve Shoqërore, por ka dhe shumë aplikime që kanë ndodhur në DSHPTR dhe Drejtoria Përgjithshme e Shërbimit Transportit Rrugor është një nga ato drejtoritë që në digitalizim në paktën në vitin e kaluar ka qenë kampion për sa shumë shërbime solli të digitalizuar dhe lehtësoi jetën e qytetarëve dhe bizneseve dhe futi dhe shërbime të reja. Gjithashtu edhe ta ASHK-ja ne kemi rritje të numrit të shërbimeve online që kanë shkuar në 87.335, por këto nuk janë vetëm për biznese, janë për biznese dhe për qytetarë. Ndërkohë nga ana tjetër, në e-shërbime, edhe fermerët morën më shumë letësi duke aplikuar direkt dhe ju e dini që shteti në dorën digitale ishte edhe një aplikim që mund të bëhej nëpërmjet celularit. 72.711 fermer kanë bërë aplikime dhe këto aplikime janë përpunuar nga Agjencia për Zhvillim Bujqësor dhe Rural. Një nga suksetet e tjera të vitit 2022 ka qenë dhe fiskalizimi. Dhe po ta vini re, në vitin 2022, ato biznese që kaluan në fiskalizim janë 111.062, duke quar në 100% fiskalizimin e biznesit të madh dhe duke quar në 93% fiskalizimin e biznesit të vogël. Në qoftë se neve kemi pasur mundësi për të marrë shërbime digitale për bizneset dhe për qytetarët, ju e shikoni që numri i dokumentave me vulë elektronike që janë përpunuar vitin e kaluar ka qenë 6.7 milion dokumenta dhe nga këto vetëm për biznesin janë lëshuar 1.1 milion dokumenta. Shërbime dhe dokumentat i kanë sill biznesit gjithashtu edhe një kursim të llogaritur sipas akshit, si në shërbime ashtu dhe në dokumenta, një kursim i cili vjen në shifrë 131 milion euro gjatë vitit 2022. Por në fakt po ta vëmë re nga ana tjetër se çfarë ka ndodhur me njohuritë që kanë familjet dhe bizneset në skillset digjitale. Dhe unë për këtë jam referuar Instatit, i cili bën dy vrojtime. Një vrojtim që është njohuria TIK në ndërmarrje dhe një vrojtim që ka njohuri TIK në familje. Në vitin 2022, në 99% të ndërmarrjeve që kanë më shumë se 10 punonjës kishte gjithmonë në përdorim një kompjuter. Dhe 31% e të punësuarve ishin atë 31.3, ishin ata që përdornin kompjuterin nga 27.8 që kishte qenë një vit më parë. Në fakt, Instati vazhdon me analiza dhe thotë që në këto ndërmarrje që kanë më shumë se 10 punonjës, 27% e tyre kanë post të dedikuar për person IT-e. Pra të gjitha transakcionet bëhen me një person që specializohet në fushën e IT-së. Dhe duke bërë këtë gjë, ajo që është e rëndësishme është kursimet që kanë sjell të ndërmarrje si në përdorimin e letrës dhe në përdorimin e energjisë. Dhe shifrat tregojnë se 40.2% e ndërmarrjeve kanë ulur përdorimin e letrës në jetën e tyre të përditshme administrative dhe 41.4% e ndërmarrjeve kanë ulur sasinë e energjisë fal pajisjeve TIK që ato përdornin. Ndërsa po të shkojmë në familje. Në familje ne kemi këtë shifër. 96.5% e familjeve në Republikën e Shqipërisë përdorin internetin. Ky mund të vijë nga broadbandi, nga linjat fikse, po vjen edhe nga interneti. Dhe në fakt 90% e familjeve e përdorin të dyja format. Duke përdorur internetin, ato janë në gjendje të lidhen nëpërmjet duke vendosur karakteristikat e e-qeverisjes të shikojnë për çdo lloj gjëje që ka nevojë, aplikime për pagë, aplikime për shkuar te doktori, aplikime për dalje, për leje dalje, aplikime për shërbime konsullore, aplikime që mund vinë për
të marë barnat shëndetësore, dhe në fakt numri aplikimeve dhe dokumentave online që ato printojnë, në vitin 2022 është rritur me 37.6% në krahasim me vitin 2021, dhe numri i atyre familjeve ose individve që jetojnë familje, që marrin informacion nga faqet e aplikacioneve në internet, është rritur me 19.3%. Tani, Ministri i Shtetit Personalit e Shërbimeve nuk ka vetëm detyrën të ndjekë këtë gjën e shërbimeve, ku unë duat ju vazhdoj dhe t'ju them që ne kemi bërë një revolucion, po kjo revolucion nuk ndalet tu, sepse detyra jonë është të përmirësojmë në mënyrë të vazhdueshme cilësinë e shërbimeve. Pra, ADISA, Agjencia për Dialog dhe Bashkëbizedim do kenë gjithmonë detyrën të grumbullojnë informacione nga publiku, biznese apo individ për ato gjëra që janë vështira në aplikim dhe këto t'i referojnë aktit për ta përmirësuar këtë gjë. Nga ana tjetër, vetë platformat do fillojnë të masin cilësinë e shërbimeve dhe jeta e qytetarëve dhe bizneseve duhet bërë pafundësisht më e lehtë. Por detyra tjetër e Ministrit të Shtetit për Standardet e Shërbimeve ka qenë edhe mirëqeverisja. Mirëqeverisja ishte një detyrë që u la në fund qershorit vitit të kaluar dhe mirëqeverisja ka të bëjë me disa gjëra që vinë si opinione dhe qeveria shqiptare i ka përqafuar në fillim vitit 2014-15 për disa parime që Kombet e Bashkuara kanë rënë dakord. Kur Ministri i Shtetit mori këtë detyrë, ishin tre shtylla kryesore që duhet ndiqte. Së pari është një botim që bën OECD Sigma si mas një porosie që kërkon bashkimi Europian për të parë nëse vëndet e Balkanit përëndimor ndjekin në rrug të drejt të gjithë antarësimin në bashkimin Europian. Dhe për këtë arsye, ka një vërojtim që zgjat 4 vjetë nga vitit 2017 dhe në fund vitit 2021, publikimi u bën fund vitit 2021, fillim vitit 2022, për 6 shtylla kryesore. Dhe këto shtylla janë reforma në administratën publike, janë koordinimi i politikave të zhvillimit, janë zhvillimi i burimeve njerëzore dhe konkurenca e ndershme, llogaridhënia, lecimi e shërbimeve dhe menaxhimi i financave publike. Të gjitha këto maten për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe ka qenë kënaqësi kur ne treguam historinë e Shqipërisë. Shqipëria ishte një nga vendet me ecurim më të mirë në Ballkan. Ne ishim në top të gjitha këtyre karakteristikave krahasuar me vitin 2017, ne ishim më mirë se sa mesatarja e rajonit, ndërsa progresi vetëm në një fushë nuk ishte bërë më lart se sa vendet e tjera. Që ishte fusha e reformave në administratën publike, ishte më lartë se mesatarja, por kishim Serbinë që na konkuronte. Vetëm këto, por në gjitha të tjerat kemi qenë vendi që kishim flamurin. Dhe për ne ishte një krenari e madhe. Edhe shërbimet, ofrimi e shërbimeve, si kurse mori atë vlerësim të mirë nga UN Digital Kompas, edhe këtu mori një vlerësim shumë të mirë. Ndërkohë, për të ndjekur këtë, ne vazhdojmë dhe koordinojmë me gjitha ministritë e linjës dhe sionet qëndrore që japin informacion për këtë komponent. Por nga ana tjetër, ne ulëm edhe në bordin e RESPA-s, RESPA është shkolla administratës publike për gjithë vendet e rajonit, ka të njëjtën rëndësi si RCC-ja, dhe drejtuam bordin për 6 muaj, nga korriku deri në fund të dhjetorit. Në korrik patëm një aktivitet ministerial këtu në Shqipëri për të vendosur disa vlerësime lidhur me cila mund tjetë korniza e cilësis managjimit në administratën publike. Bëm dy mbledhje, organizuam dy mbledhje të bordit të udhëheqës ministerial të RESPA-s, një e bëm në korrik dhe një e bëm në nëndor, dhe morëm pjesë me sukses në ministerialin që mbajt në Shkup. Në Shkup kishim një rast suksesi që erdhi dhe u transmetua dhe këtu në Shqipëri, njëra nga agjensit tona, Komisioni për Prokurimin Publik, që është një agjensi e pavarur, varet direkt nga parlamenti, mori një çmim për digitalizimin e shërbimeve që ai ofron si rasti më i mirë në Ballkan, por nuk ishte vetëm ky rasti më i mirë në Ballkan për këtë komision, ishte edhe iniciativa që ky komisioni mori për të organizuar Contracting Partnership Network me qendër në Shqipëri, në Tiranë. Dhe kjo ishte një tjetër lajm shumë i rëndësishëm pikërisht për këtë gjë që ka të bëjë me mirëqeverisjen. Elementi i dytë i mirëqeverisjes ishte mbështetja buxhetore që jep Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian jep një mbështetje buxhetore për vendet, ju së fundi keni dëgjuar ato që do japi për energjinë, por në Shqipëri me IPA-n 2020 jep mbështetje buxhetore për 4 komponente. Një nga këto 4 komponente është edhe mirëqeverisja. Dhe ajo ka të bëjë me faktin që
bashkëpunimi me Bashkimin Evropian nuk është vetëm një bashkëpunim me ekspertë, por ndërkohë institucionet tona duhet bëhen të tilla, të afta, që ato para që vinë në ndihmë të kenë disa indikatorë të matshëm. Dhe vetëm në rastin kur indikatorët janë të matshëm, paratë që merr vendi vinë në llogarinë e Ministrisë së Financave. Ne ja dolëm me sukses, fal gjithë punës që bën 6 institucionet që janë përfshira, për 9 indikatorë që ne monitorojmë, që të sillnim në Ministrinë e Financave një sasi parash prej 10 milion euro nga kjo punë e mirë që ka bërë stafi dhe vazhdojmë dhe punojmë në këtë drejtim. Nga ana tjetër, në mirëqeverisje është dhe një komponent tjetër i rëndësishëm që është do komponenti screening. Malinda Dhuka, ministra jonë e shtetit për antarësim dhe krye negociatorja, ka punuar që nga koriku deri në fund, vazhdon punon, por paktën deri në fund të dhjetorit, lidhur me gjitha praktikat që ne duhet bëjmë në screening. Dhe ju e kuptoni që mirëqeverisja është një kapitull që kërkon vazhdimisht të jesh në përgjigje të gjithë pyetjeve që të vinë nga Bashkimi Evropian për këtë kapitull që hap klasterin e parë. Përveç mirëqeverisjes, neve në qershor të vitit kaluar, morëm dhe një detyrë që lidhe me kodin etik ministror. Kodi etik ministror është një dokument i cili u hartua në bashkëpunim me Ministrin e Drejtësisë dhe në bashkëpunim me Këshillin e Europës dhe ka të bëj me manuale për dhuratat e trajtimet preferenciale të ministrave. Është një detyrim nga Greco. Këshilli i Ministrave ka marrë një ndërgjegjësim me këtë dhe manuali është koordinuar me institutin me inspektoratin e lartë deklarimit të pasurive dhe të konfliktit të interesave. Detyra tjetër e rëndësishme që mori Ministri i Shtetit për Standardet e Shërbimeve në tetor të këtij viti ishte ndjekja e punës për Open Government Partnership. Open Government Partnership është një iniciativë e vitit 2011 ku shumë qeveri, por dhe shumë organizata multinacionale kërkuan që të kishte një punë më të hapur nga qeveritë e gjithë vendeve, lidhur me thithjen e opinioneve dhe bërjen pjesë të qeverisjes të atyre që janë organizatat shoqërisë civile, për tre qëllime kryesore: e para për transparencë, e dyta për luftuar korrupsionin dhe e treta për të përdorur mjetet e inovacionit në politikë bërje. Dhe për këtë arsye Shqipëria raporton çdo 2 vjet, sepse kështu është procedura e raportimit, por ndërkohë krijon edhe një element tjetër që quhet co-creation. Momentin që ne bëjmë gati një plan pune, ne duhet kemi parasysh që në këtë plan pune duhet të thrasim opinionin e shoqërisë civile për të marrë pjesë në të. Atëherë, detyra më e rëndësishme është që të kishim një komitet ku ulej shoqëria civile. Ne ja dolëm që në këtë periudhë të krijonim një komitet ku ulej shoqëria civile, sot kemi 5 antar të zgjedhur nga komiteti i shoqërisë civile që drejtohet nga Ministria e Shëndetësisë dhe e Çështjeve Sociale në të grupin shumë palësh të OGP-së. Ja dolëm të çonim në kohë raportin e Shqipërisë për 9 indikatorë dhe ndërkohë co-creationi ka një afat që duhet të plotësojmë detyrat për 2022-shin, 2024-ën, që shkon deri në 31 mars të këtij viti. Të gjitha këto janë bërë në bashkëpunim me sekretariatin e përgjithshëm të OGP-së që është i ulur në Bruksel. Dhe mënyra se si ne raportojmë dhe vendosim informacionin në faqen OGP Albania bëhet në bashkëpunim me ta. Një gjë shumë e rëndësishme këtu lidhet me Open Data Albania, ku shoqëria civile është thirrur për të dhënë mendime lidhur me rubrikat më shumë që do në Open Data dhe kohën e përditësimit të Open Data Albania. Tjetër ngjarje të rëndësishme janë ato që do të lidhen me të ardhmen. Ne me të ardhmen padyshim që viti 2023 do të na vërë ne në punë që cilësia shërbimeve shërbimeve online që ofrojnë Agjencitë Shërbime Ofruese të jetë vazhdimisht në përmirësimi, po ju e dini që nisma e qeverisë nuk është vetëm për shërbimet vendore, është për shërbimet qendrore, është edhe për shërbimet vendore. Prandaj është shumë e nevojshme që në këtë moment ne të hartojmë një listë e cila të jetë e unifikuar në territorin ton kombëtar për standardet e shërbimeve digjitale, si në nivel qendror ashtu edhe në nivel vendor, dhe kjo është një nga detyrat që ka Ministria së Bashku me indeksin e përmirësimit të cilësisë. Për sa i takon Open Government Partnership, unë ju thash që është shumë e rëndësishme që ne të thrasim opinionet
e shoqërisë civile në hartimin e këtij plani. Prandaj ne sot kemi një rrjet atyre që quajnë focal point OGP-s në çdo ministri, të cilët për ta kuptuar dhe më mirë detyrën dhe metodologjinë që vjen vazhdimisht në përmirësim dhe në shtim detyrash, të kenë një trajnim. Dhe kjo do të bëhet në bashkëpunim me sekretariatin e përgjithshëm. Për mirë qeverisjen, detyrat tona tashmë dihen, ne do ndjekim të gjithë punën që po bën Sigma OECD me Shqipërinë, gjithashtu dhe disbursimet që janë shumë të rëndësishme në kurset ku ne jemi. Tani vjen një situatë e rëndësishme. Situata jonë tjetër e rëndësishme është që nëse ne do duam shërbime të mira, duhet kemi edhe institucione që këto gjëra i bëjnë mirë. Prandaj marrja e certifikatave ISO 9001 ose CAF është një gjë se platforma CAF, korniza e menaxhimit cilësisë, për institucionet shërbime ofruese dhe vendosja e SOP-eve, e atyre praktikave operacionale, është një gjë shumë e rëndësishme për gjithë institucionet. Është një sfidë e madhe, sepse është punë shumë e madhe administrative, nuk është një punë që ti e sheh konkretisht, por përmirëson jetën e brendshme të çdo organizate, dhe prandaj për këtë ne po punojmë në bashkëpunim me UNDP-n ta vendosim në institucionet më të rëndësishme shërbime ofruese. Natyrisht ndjekja e botimeve të instatit duhet të vazhdueshme, sikurse edhe nevoja që ai mund të ketë për të çuar një vendim në parlament, dhe performanca e nëpunësve civil është një tjetër detyrë vitit 2023. Performanca e nëpunësve civil, ne gjithë që jemi ulur këtu e njohim performancën e nëpunësve civil, i cili është një pyetësor në tekst me disa shkallëzime nga 1 deri në 4. Po performanca e individit nuk lidhet me performancën e institucionit, me arritjen e objektivave. Ajo që do kërkojmë të bëjmë të vit është që performanca e çdo individi të lidhet me performancën e institucionit në mënyrë që edhe vlerësimi i vendit të punës, siç e kishim të marrë mirë nga Sigma për periudhën 2017-2021, të vazhdojë të ketë po këtë ritëm të mirë për Shqipërinë. Dhe unë këtu dua të ndalem në t'ju vënë në dieni për një vrotim që ka bërë OECD Sigma për rreth 6000 individë administratës publike lidhur me kënaqësinë, dëshirën, vështirësinë, sfidat që ato kanë duke punuar në administratën publike. Shqipëria u krahasua me vendet e tjera të rajonit dhe sfida e Shqipërisë është më entuziaste. Domethënë, administrata publike shqiptare është entuziaste në krahasim me administratën publike të vendeve të rajonit dhe këtë nuk e themi ne. Këtë e thot vrojtimi që ka bërë Sigma, që kështu me këto të dhëna që kemi marrë, besoj që do jemi në gjendje brenda vitit 2023 të krijojmë një kornizë indikatorësh që lidh individin me institucionin për ta bërë më të mirë gjithë performancën dhe mirë qeverisjen në qeverinë tonë edhe në detyrat që na janë lënë për këtë vit. Që kështu, këto ishin detyrat e Ministrisë së Shtetit për Standardet e Shërbimeve, të ndara në këto fusha kryesore. Ju faleminderit. Përshëndetje, një pyetje për ministren e supermarjes. Zonja Bilali, ju deklaruat që gjatë vitit 2022 keni shpërndar një fond prej 300 milion lekësh për start-upet. A parashikohet një tjetër fond për këtë vit? Sa shuma dhe çfarë pritet të mbështetet? Gjithashtu, përmendët pak industrinë automotive, është një industri shumë e rëndësishme, por shpesh herë vendet e rajonit kanë qenë më tërheqëse përsa i përket tërheqjes së investitorëve të huaj. A mund na jepni një informacion se si është raporti gjatë vitit 2022? Po, faleminderit për pyetjen. Duke nisë nga fondi i startupeve, vetëm për saktësim edhe për sigurisht edhe për transparencë, fondi që qeveria premtoi gjatë kohës së fushatës ishte 10 milion euro. Këtë premtim ne e kthyem tek plani punës 4 vjeçar dhe do të jenë 10 milion euro për 4 vite. Fondi që ne vum në dispozicion për thirrjen e parë ishte 300 milion lek, nga të cilat kategoria e startupeve ka përfituar rreth 100 milion lek dhe 26 milion lek kanë qënë bashkëfinancim i vetë startupeve. Sa i përket të thirjes tjetër, pra është menduar që këtë 10 milion euro është jeti shpërndar në 4 vite, ne këtë vit do të kemi pa tjetër një thirje tjetër, me vlera nuk është përcaktuar ende, sepse del pas prioriteteve që do të kemi në këtë thirje. Dhe bazuar të kësi cili prioritet, pasi bëhet bugjeti i se cilës kategori, bëhet bugjeti total, po mendojmë që plus minus mund të jetë bugjeti i thirjes, të arshme mund të jetë i afërt me bugjetin e thirjes paraprake. Po punojmë edhe për të përmirësuar disa element shtesë
Nga thirrja e parë, ku synojmë automatizimin e plot të procesit, dhe kjo është ambicia jonë kryesore, pra ta kalojmë nga online në direkt të gjithë procesin e aplikimit dhe shërtimit në Albania. Kurse sa i përket pyetjes së dytë, lidhur me atraktivitetin që ka Shqipëria apo një vend tjetër i Ballkanit, kjo varet në momente të caktuara prioritetet të cilat i jep qeveria. Që do të thotë, ne i dham prioritet në mandatin e parë dhe dytë dhe vazhdon, pra ka një vëmendje konstante industria automotive dhe po konstante po jep efektin. Pra kemi rritje, sigurisht konfirmim, nuk kemi asnjë largim apo shkurtim vend pune të kësaj në këtë industri, por është një rritje e qëndrueshme, ndërkohë që rastet tona të suksesit veçanërisht janë në energji alternative dhe në turizëm, sepse edhe këtu janë dy fusha të tjera shumë të rëndësishme për ekonominë e vendit. Dhe rrjedhimisht besoj që edhe investimet në vitin 2023 do të jenë në këto shtylla falë edhe facilitetit që ka për të hyrë në Shqipëri falë një ligjit të dedikuar që është statusi investitorit strategjik dhe ajo kursia e shpejtimit që ka gjithë procesin nga momenti i vendimarrjes një investitorit për të ardhur dhe investuar në Shqipëri deri në momentin kur ai është i vendosur edhe ka filluar operativitetin normal në vend. Faleminderit. Greta Bullari, MCN Televizion. Në fakt, pyetja e parë është për ju, zonja Bilali. Ju gjatë fjalës së tuaj e nënvizuat disa herë rëndësinë e investitorëve të huaj dhe thithjen e tyre. Mirë po, një nga problematikat apo pengesa që kanë renditur edhe dhomat e huaja tregtare në Shqipëri është edhe korrupsioni dhe burokracitë në administratën shtetërore. Rasti i fundit në fakt ishte edhe i pak ditëve më parë arrestimi i sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Financave dhe ekonomist Arlin Gjokutaj. Një koment të parë lidhur me këtë dhe cila është garancia që do t'i jepni ju investitorëve të huaj për të ardhur në Shqipëri? Lidhur me rastin në fjalë, duke qenë se ka një hetim në proces, dhe është një çështje në proces, nuk mundem me komentu, por ajo çfarë mund të komentoj patjetër është rëndësia e krijimit të një klime, që ishte edhe elementi i parë që prezantova gjatë arritjeve të vitit 2022 dhe ambicës për vitin 2023. Sigurisht që digitalizimi ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm. E ceka pakun e shtjelloi shumë gjerësisht kolegja, ndërkohë që shumë duhet bërë. Pra ne kemi përmirësuar një pjesë të madhe të procesit të kontaktit fizik, sepse korrupsioni kur ndodh? Ndodh kur dy palët takohen. Në momentin që heq elementin e takimit fizik dhe takimi është vetëm me dritaren e kompjuterit në Albania, sigurisht që kemi zbritje drastike. Ne pam raste konkrete suksesesh të institucioneve të vitit 2022 dhe e kemi prezantuar gjatë raportit antikorrupsionit vjet ku që ishte edicioni i parë ku drejtoria e përgjithshme shërbimit transporti rrugor kryesonte. Pas mbylljes së sporteleve në 1 maj, ne do të kemi pasqyrën e efektit që ka shkaktuar kjo. Pa tjetër që korrupsioni është lidhur me kontaktin fizik dhe sigurisht që më shumë duhet bërë drejt distancimit dhe krijimit të zero kontaktit në cilët punojësit administratës punojnë vetëm nga mrapa. Sa i përket burokracisë, ne renditemi shumë lartë, faktikisht në për shumë raporte ndërkombëtare, sepse po për hir të digitalizimit, por është besimi edhe i gjithë qeverisë, edhe imi personalit që akoma më shumë mund dhe duhet dhe do të bëjmë në vitin 2023 për me shkurtu sa më shumë kohën e procesimit veçanërisht për biznesin. Kam një shprehje që e përdor me skuadrën, ne i shërbejmë shtetit, po duhet i shërbejmë me ritmin e privatit. Dhe pyetja e dytë në fakt është për zonjën ekonomi. Zonja ministre, jeni ju e shqetësuar për paratë që vijojnë t'i paguen pronarëve të inceneratorëve, ndërkohë që mund t'i shkonin edhe procesit të digitalizimit që duhet thënë në fakt institucionet qeveritare janë goditur dhe nga sulmi kibernetik. Të paktën në vitin e fundit për forcimin e sigurisë. Faleminderit, pyetja juaj ka dy dimensione. E para është siguria kibernetike. Siguria kibernetike është një çështje, unë mendoj që është globale dhe po ta besoj keni ndjekur në Davos, që vendet të ndryshme ose qeveritë të ndryshme po bëhen gati për një partnership më të madh për sigurinë kibernetike, sepse sa më shumë zhvillohet informacioni dhe digitalizimi, shpërndahet në shoqëri, aq më shumë kërkohet dhe të mbrohet ky informacion dhe kërkohet që të bëhet ballë sulmit kibernetik. Po ndërkohë nga njëra anë ju e dini që nga njëra anë zhvillohet, si të themi, e mira, po nga ana tjetër zhvillohet gjithashtu dhe e keqja dhe betejë midis të dyave është një betejë që duhet na shqetësojë në këtë kohë sepse
kjo revolucioni teknologjik dhe kjo industrializim i shkallës së katërt padyshim kanë sjell edhe këto kriminalët e mëdhenj digital, për cilët ne duhet bëjmë ballë. Shqipëria në fakt u përgjigj krimit sulmit kibernetik që ndodhi në Korik, më shpejt se vendet e tjera të rajonit dhe meqense flasim për rajonin, ju dini që disa vende të rajonit akoma nuk i kanë iniciuar i shërbimet. Sepse kanë pasur sulm, regjistrat dhe databazat e tyre u sulmuan. Ne ja dolëm, shërbimet tona munguan për 2-3 javë, pastaj rifilloi për një herë i shërbimet. Ndërkohë kjo fal partneriteti që kemi pasur me Microsoftin edhe me FBI-n që ja dolën dhe të bënin një analizë shumë të mirë të sulmit edhe pse ky sulm ndodhi dhe të merrni masa ndaj atyre që ishin sulmuesit kibernetik të Shqipërisë. Nga ana tjetër, investimet që janë parashikuar edhe në buxhet për këtë vit janë investime që janë parashikuar në dy lloj kategorish, në infrastrukturë, por edhe në skillse, domethënë hard edhe soft investment, edhe për të përmirësuar infrastrukturën, por edhe për të rritur njohuritë që ka stafi, gjithashtu bashkë me këtë, edhe për të parë se si një staf që vjen në shërbimet e informatikës, në shërbimet e etikut, mund të jetë i konkurrueshëm si në sektorin privat, ashtu edhe në sektorin publik, duke pasur një lehtësi në gjithë mënyrën e marrjes pagesës mujore. Kjo përsa i takon sulmit kibernetik, por inceneratorët janë në pjesë e koncesioneve, dhe janë një strukturë e tillë e cila që krimi ekonomik po e heton, dhe unë besoj që do ketë shumë shpejt edhe një konkluzion për këtë gjë, por që forma e bërjes pasër të vëndit do të kaloj dhe në përmjet inceneratorve, kjo është nga politika që dhe bashkimi Europian e jep. Rasti është një rast që është në ndjekje. Përshëndetje, Ergjys Gjenç, News24. Zonja Bilali, ju në gjatë prezantimit tuaj folët për një projekt ligj për dhomat e tregtisë dhe biznesit, që pritet të kaloj brenda këtij 6 mujori, 9 mujori në parlament. Nëse është e mundur, pak a shumë, çfarë parashikon për dhomat e biznesit, detyrimet, përgjegjësit, të drejtat, a do ketë një raport mes qeverisë dhe dhomave të biznesit në këtë projekt ligj, nëse është sankcionuar, po do sankcionohet? Faleminderit. Ne jemi ende në fazë paraprake, vetëm në datë 4 ose 5 janar është miratuar urdhri i ngritjes grupit punës, por mund të them vetëm arsyet pse po vendoset që të ridimensionohet, është pikrisht nga ajo që ju përmendët, ka nevojë për një ridimensionim dhe afrim sa i përket gjithë komunitetit biznesit dhe përfshirë në procesin e vendimarrjes për vendimet cilat lidhen drejt për drejt me biznesin. Pra qëllimi për cilin po bëhet është që vetë bizneset t'jen një hap më afer dhe t'jen më të përfshirë në vendimarrje. Ajo çfarë është sankcionuar deri tani, pra është fillimisht nevoja për të riformatuar dhe qëllimi. Qëllimi është që më shumë zë të kenë bizneset dhe përfaqësitë e tyre nëpërmjet, sigurisht nëpërmjet dhomave. Sa i përket nëse do të ketë pra detyrim antarësimi apo elemente të tjerë të veçantë, do të shifet do të jetë rrjedhori e qasjes. Qasja është shtimi i vlerës. Nëse ne do të arrijmë me shtu vlerë, kjo do të jetë konfirmuar gjatë gjithë grupimeve të punës që ne jo më kot, përveç ekspertëve kemi përfshirë edhe dhomat, edhe shoqatat, edhe palët të treta, pikrisht për të marrë mendimin e tyre aktiv dhe për të përfshirë çdo sugjerim që ato kanë, në mënyrë të tillë që ky ligj do reflektojë dhe do shtojë vlerë fikse për ato për cilët është nisur bizneset. Përshëndetje, Mola Luko, Ora News. Zonja Bilali është përfolur në fakt se lidhur me start-upet, ata e në dhënë në konflikt të pasër interesi. A keni një koment ju për këtë? Kisha dhe një pytje për Ministrën Ekonomi, në fakt një pjesë madhe e moshave të treta janë shprehur disa herë se kam vështirësi në akses për marë shërbime digitale. A do mundësoni ju një shërbim tjetër për këto? Faleminderit. Faleminderit për pytjen. Shënova të këtë fjalëshin përfolur dhe konflikt të pastër. Në fakt, përfoljen, ne nuk mund të ndalojmë. Ajo qëfar mundën a me ba, është ajo qëfar kemi bërë. Fillimisht, ambicja ishte zero kontakt fizik, dhe për këtë jam, duhet të them, krenare, për faktin që ne kemi një mini statistik, kemi rreth 40 aplikime të cilat janë përjashtuar vetëm sepse sistemi ishte digital, sepse kanë ardhë jashtë afatit. Kjo është për me tregu vetëm një nga format se si është parandalu mundësia e influencës. E dyta është komisioni. Komisioni që ka përcaktuar kush fiton,
është një komision i cili është i ngritur me vendim Këshillit të Ministrave dhe përfaqëson aty individ të cilët që vijnë nga institucionet të cilët janë drejt për drejt përfshirë në ekosistem. Sa i përflet konfliktit të pastër apo jo të pastër të interesit, ka institucionet të cilat e parashikojnë këtë. Ne me mediat kemi një raport të shkëlqyer. Thonë gjerastin të ftoj sërisht çdo media që të na drejtohet, qoftë me shkrim, qoftë fizikisht, po mjafton ato rastet konkrete, mjafton që të shifen, sepse ne atë duam reklamimin sa më shumë të këtyre të rinjve, të cilët gjerastin se i shof disa për i tyre, dhe t'i falenderoj dhe t'i përgëzoj, por edhe t'i kërkoj në një formë ndjes, sepse duke qenë se ligji kishte synim mbështetjen dhe promovimin, ndoshta një pjesë e përfoljes e ka dëmtu reputacionin e tyre. Dhe për këtë jam mëse në dispozicion që ashtu si kurse kishim një projekt fitues, ku pa me zë dhe figur çdo startup që ka përfituar, çfarë ka përfituar, sa ka përfituar, ne do të vijojmë edhe ti ndjekim tani nga pas. Pra, faza parë ishte një cikël 12 emisionesh në televizion, fillojmë këtë javë një tjetër në internet për të treguar sfidat, po do të ndjekim edhe gjithë rrugtimin që çdo shqiptar t'i shof vetë dhe të gjykoj vetë nëse parat e tyre, që janë lek taksa paguzve dhe në funditës është, ato janë aksioner në thojza në çdo ide biznesi, po përdoren me përgjegjësinë maksimale ose jo. Faleminderit. Faleminderit shumë për pyetjen. Në fakt kjo është një pyetje që është bërë te pak si mit, që të moshuarit nuk e përdorin dot. Unë dua t'ju them dy mite, që dua t'ju them dy fakte në fakt që e godasin pak mitin. Së pari është koha e pandemisë. Në kohën e pandemisë, të rriturit kërkonin të bënin atë shëtitjen e lejushme. Dhe në fakt duhet bënin aplikimin te e-Albania. Dhe ata që bënin aplikim te e-Albania ishte mosha e tretë. Disa herë jetonin vetëm, disa herë ishin bashkë me djemët ose vajzat e tyre dhe mund të pëthemi që i ndihmonin, por ama ata bënin një aplikim për të dalë. E para, e dyta, dhe kishin aftësi dhe unë do t'ju a them një shifër që thotë Instati për këtë gjë. Në fakt, Instati thotë që po ta krahasojmë 2022-shin me 2021-shin, aftësia e grupit 65-74 vjeç për të përdorur internetin është rritur me 14.5%. Domethënë, edhe tek ata, dëshira për të shkuar dhe përdorim dhe të përdorin këto mjete elektronike të informimit është rritur. Tjetra gjë e rëndësishme është çfarë bëjmë ne? Se tash ne i vëmë leje, na i e përdorëse, po çfarë bëjmë ne për t'ia lehtësuar atij përdorimin e internetit? Në fakt, mosha e tretë është mosha, unë e kam thënë shpesh herë, është mosha që ka më shumë sëmundje kronike. Dhe sëmundjet kronike ka nevojë trajtohen me barna, barna që qeveria e Republikës Shqipërisë i jep falas. Sot një sëmur kronik i moshës së tretë mjafton t'i vi një tekst në celular, ka vetëm një tekst në celular, dhe ai shkon dhe tërheq barnat tek farmacia që ka më pranë në lagje. Domethënë moshën e tretë ne i kemi ndihmuar edhe që të marrë disa shërbime që janë etike të domosdoshme për të nëpërmjet gjithë këtij sistemi. Ai nuk shkon më tek mjeku i familjes, sepse e ka kartelën e vet atje. Këto barna i jepen një herë në 2 muaj, mjeku i familjes i bën një kontroll dhe e thret për të mbas 2 muajsh nëse është e nevojshme për ta vizituar dhe për t'i dhënë barna, dhe ndërkohë ai e merr këtë gjë automatikisht në celular. Që kështu, dhe për moshën e tretë, ne kemi menduar që në krye të herës që t'ia lehtësojmë marrjen e shërbimeve. Tjetra gjë është roli që ka Adisa, sepse ju thash, Adisa nga një rol që ishte në front office, tani ajo ka shkuar në back office, por në back office ka shkuar me disa detyra. Detyra e parë është që të jetë aty e gatshme për thirrjet që vijnë nga ata që përdorin shërbimet dhe që nuk janë të aftë të bëjnë shërbimet. Nga ora 8 deri në 7 të mbrëmjes, Adisa është aty për t'i përgjigjur personave. Nga ana tjetër, Adisa edhe lecon në përmjet e-maili se si mund të bësh aplikimin. Por vetë akshi po mendon që brënda aktiviti të vendos në aplikim një, duke përdor inteligencën artificiale, një siri për shërbime tona online, që këshu kjo do të lecoj shumë edhe marjen e shërbimeve. Si që duhet të theksojmë edhe në dashur që edhe për biznesin, ne po mendojmë që duhet ketë një aplikacion i cili duhet jetë në dorë të biznesit sa herë që ka një vështirësi proceduriale nga administrata jonë qëndrora apo lokale.
Jo për taksat, se taksat është një politikë, është politika e të ardhurave që bën qeveria, por procedurat të gjitha duhet të ketë një aplikacion online dhe po mendojmë ta orientojmë drejt këtij viti. Faleminderit shumë. Faleminderit.